Njeriu i ka i kalon katër etapa. Etapa e parë është jeta në barkun e nanës. 7 muaj, 9 muaj. Dikush vdes, dikush lind. Zoti çka ka caktuar. Apo? Po. Pastaj esta etapa e dytë lind këtë botë. Secili fëmijë që lind në botë qan, pse qan? Ai kinezi, ai gjermani, anglezi, shqiptari, bullgari, rus, krejt kur lindin qajnë. Krejt. Pse? Se e ka një jetë sigurt e ka pas në barkun e nënës vet, jashtë nxehta, ftofta, nuk, nuk intereson atij, e ka pas tamam. Tash del me një botë të pasigurt. Në momentin që e krijon një siguri, e bën një siguri me punë, me një shtëpi të vogël, në një veturë, i vjen koha 50, 60, 20, 80, 100 vdes. Edhe shkon me një vend të pasigurt. Ajo jeta në varr. Çka e siguron aty? E siguron vepra e mirë. Allahu Akbar. E tash në momentin që e krijon sigurinë në varr, se atje në varr nuk do të jetë sikur ne që e mendojmë varrin. Varri ose zgjerohet, bëhet kopsht prej kopshteve të xhenetit ose bëhet gropë nga gropat e xhehenemit. Krejt varet punët se do të bëjmë këtë botë. Këto tash ajo filozofia atyre që nuk duan ta pranojnë këtë, di se e dinë që kanë kanë me u dënu me atë filozofinë, po nëse pendohen, Allah subhanahu wa taala ua fal. Po. Pendohen, kthehen te Zoti se gjithçka ka me qenë rregull. E pastaj kur do të ringjallemi të gjithë, do të marrim si të tregova, do të dalim para Zotit, ai që on për në xhenet, ai që bën, e shpjegum më herët. Domethënë katër etapa e fundit është kur Allah subhanahu wa taala ka me na thonë hin xhenet. Kjo është puna më e madhe që mundet me me e pas njeri. Këto tjerat janë sekundare. Fitorja më e madhe. O sa të dush me lodhë në këtë botë. O sa të dush shtet i fortë më. Krejt botën sundoje. Shkon, kalon. 50-60 vjet. O kalon, kalon. Edhe forca kalon, edhe mendja kalon, edhe edhe bukuria, edhe gjithçka, be gjithçka shkatërrohet, gjithçka. Por atë shumë rëndësi japim në këtë botë. Vallai po. U lodhëm. Bash u lodhëm. Që djalin ta martoj, vajzën ta martoj, shtëpinë ta ndërtoj, djalit telefon, vajzës telefon, vete telefon, blej atë, blej këtë, ha, që, ban qefe, ban qefe, ban, çka? Njësoj. Nëse e pi një çorbë edhe nëse ha 5 kg mish, për shembull, çka, çka mundet me ndodhë? Prap të dy n'mramje, njëri flen, tjetri flen. Mos i dalin brinja këtij që ka më shumë pare, më shumë, njësoj. Dunjaja nuk ka asgjë. Dunjaja është vetëm sprovë për njerëzit. Pasha Allahun. Por atë çka ka djalli, o ai, o kjo, për me u sprovu ndërmjet vete. Edhe ne të mirat që i kemi. Zoti i sprovon do me me skamje, do i sprovon me me të mira. Nëse na ka dhënë Zoti na ka sprovu. Se çka kena me bë? Po këta pasanikët e mëdhenj që kanë me miliarda, çka çka kanë me bë? A mundet me ta sjell gëzimin? Pasuria. A mundet me ta sjell zemrën pasuria? Shpirtin. Kur t'i bëjnë 80, 90, 100 vjet ata që kanë pare me miliarda. Çka, çka ka m'i gëzu ata? Asgjë. Përpos punët e mira dhe veprat e mira. Kurgja tjetër, krejt jetë në këtë botë. Asgjë nuk merr me vete përpos se veprën e mirë ose të keqes. Që ke bo, për atë çka në varr, Sipas fesë tonë njeriu që on vepërmirë i mirë, i vjen një krijesë me fytyrë të bukur. Thotë që si njeri. Edhe ky tash, thotë, kush je ti? Thotë, unë jam vepra jote e mirë. Inshallah nuk na sprovon Zoti me ardhë me fytyrë të mroltë. Me pamje të keqe. Kush je ti, thotë, vepra jote e keqe që ke bo n'atë botë. Por atë çka po them që Çka din Këto leni këta punët e prallave. E, jo, pyetja është çka din ti? Çka ka në dynja, ju po, veç mashtroni. Lini këto punët e prallave, tham se e dim se dim ne, se ne nuk folim me me dëshirën tonë, as me mendjen tonë, po fol, folim wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Edhe pejgamberin e kanë akuzu, ti je mashtrues, ti je ti do m'u bo mbret, ti që kena me t'i dhon krejt. Ama pejgamberi nuk ka fol nga mendja e vet, ka fol nga ajo që e ka zbrit Allahu subhanahu wa taala në Kur'an dhe në Sunet. Edhe ne flasim sipas asaj që është në Kur'an edhe në Sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Asgjë nuk shtojmë, as nuk paksojmë.